Çpun kanë jashtë jurisdiksionit të policisë së ndërhyrjes, policisë shtetit apo të forcave speciale, ë, territori i parlamentit se ka garda e Republikës së Shqipërisë. Domethënë, bitës për hirës vërtetës, të gjithë komandanti ku ishin ato çerbimit, nuk e di tokës sa çën të gardës, po i flisin dhe duke i përtitur që largonin policisë aty forcat e ndërhyrjes shpejt, dhe ata nuk largoshin dhe na kanë ë filluan të përplasin me ne. Dhe në këtë moment ku ishte kolegu Noldati, ku ishte kolegu Baçi, po të shikosh edhe në video edhe në foto, ka futur dorën një dhe bitës edhe me gjuhë dhe me shprehje ka folur për punën e armës. Shkop nuk rri, shkop xhept. Erma, nuk ka shkop këtë xhepi. Ha, është jo, arma, arma. Po ka një njoftim nga policia e shtetit. Si e shikoni ju këtë njoftim për të fshehur të vërtetën? Si e shikoni? Pa diskutim për fshehur të vërtetën. Kto nxitojnë sa më shpejt për të zjerrur kolega jon Hoti me parfum atje, me aromatizues, edhe i thanë që po hedh benzinë, në një kohë që ishte benzinë apo gjëra të tjera. Edhe dalim me tigarata këto, edhe thot ministri mbrojtjes që do të çojë spak, kurse forcat ndërhyrje shpejt speciale tenton edhe i thot deputetit ajo, edhe reagon deputeti, fut dorën ke xhepi për të xhjerr armën mbresa ku e kishte, sepse nuk ka shkop gome në xhep, duhet më parë po verifikosh edhe videon. Tani e kanë pa gjithë ato burra ku ka qenë aty. Kështu që mos diskutojmë në këtë pikë, është turpshme. Por këto nuk kanë më as turp, as cip, as çdo gjëje. Nuk ka bovaki. Unë kam qenë 2005-2013, aty kemi qenë ne. Çfarë ka bëu opozita të hershme? Ka aty karrike, ka aty tavolina, vuvuzela, bilbila, vazo, gjithçka, s'e ndonuar kur më tepër se 10 ditë. Po ka marr pjesë ambient të kuvendit kanë qenë, ka te ka ambient seancë plenare rrishin e përllosha apo në kafe parlamentit. Kurse to kanë burgerizuar, kanë militarizuar gjithë mbi 300 forca gardiste më burit. Ta kupton ç'ç'a bota? Thuat ti që ne jemi nuk di ç'a jemi ne, vandalet më ndoj me thuat ti me dur ne do ç'a di bëm këtyre. A kupton ç'a? Urdhro. Për plasë aty. Si kam u? Urdhro. Urdhro. Çi ka bota? Urdhro. Ata policia, në moment policia, forcë ndërhyrje shpejt, policia. Ju ishit nga deputetët që përplaset me ndërhyrjen e shpejt në atë moment. Përplaset se sa morën çpun ikë largon, edhe po ta them edhe tjerë mal. I thonin dhe ato të gardhës se prapë nuk iknin. Po e largonin, apo do ç'a të thuash? Nuk dalinin për të vazhduar rrugën për të shkuar më ty. Kjo ishte ç'a përplasi po bëjmë ne. Ju shantazhon policia edhe si deputet dhe si qytetar në një moment kur ju përballeni, pra ju pengon tani në ata aksionit të opozitar, si ndiheni përball këtij numrit lart gardistësh apo punës policie? Problemi është këtu. Qof garda Republikës, qof forca ndërhyrje shpejt, apo policia, këto ka marr urdhër, mos i llogarisni për deputet. Fare mos llogarisni. Madje keni musiv, thujini brinjët, dërmojni me vëllatje. Sepse po të bëjnë veprime të dhunshme, jeni sigurt që ato të bëjnë dhunë ekstreme. Do na godasin, çfarë mund të kenë dorë, nuk e di, çka kanë shkop pi gome apo gjëra të tjera, lutë, për ta goditur. Edhe ishte tentativë për ta bërë gjë të tillë. Ishte mo ishte, ishte. Edhe për shkak të atyre të gardës, domethënë nuk ndodhi ajo lloj gjëje. Ja nërë sytë mërë, e kupton që po temën. Pra nuk e shikojnë farët, nuk e... Ure këtu në këte shtetë, në këte shtetë, shtetë nuk i thunë, në këte regjimë, këto nuk logarisit deputetë mërë mikuim. Farë mërë farë, se qene. Të konsiderojmë thjeshtë, konsiderojmë si qytetarë mirë, pas si qytetarë. Kjo është një problemë. Edhe diçka të fundit, zotit Sula, si deputet i Shqipëris, këni qene legislatura tjera, si unë djetë sot ju ku pat ata gardistë, pare se të futesh, të gardhë metalik, pra një deputet e rrethuar nga gardistë dhe punonjës të policisë, mund të quhet më deputet? Po mos kështë qenë deputet nga 2005, edhe po mos kështë përvuar dhe majorantë të herme, po mos kështë përvuar dhe kolegët socialistë në atëherë, do i thoja pasaj, ore, për i dhja, se nështë edhe këto kanë drejtë, por kam qenë vetë mërë dëshmitare gjallë, unë kam qenë aty, edhe po jo them dhe po e deklaroj publikisht, edhe kam thënë dhe një moment tjetër. Kishe dhe në tek ne brenda majorancat herë, koka të zetë, dhe thoshtë t'i dënojmë, t'i presim rogët gjitha gjonat, dhe po jo them, nuk është që fare, po fare më fare se vindizmi dhe Sali Berishës, po unë nuk e kafshoj gjuhon. Thoshte që opozita është halë, në kuptimi që do duhet të reagoj, të përbushit e tyre të vetat, misionin e vetë, dhe deri ku i takon dhe gjithë qka. Do duhet të jemi ne si majorancë më të qetë, më të përmbajtur, ndaj opozitës. Dhe kur nuk ka ndodhur më? Kurse këto të shikoti ti, 4 veta, 4 persona i vunë 9 milion lekë për 12 karrike. Thuat ti që çaj ishte do karrike, e kupton? Këto dhe karrike duhet vjedhë normal, e kupton dash ti? Që karriket, normalisht, pse si ndavun gjithë karriket ato? Se ne për ta dhënë ndan dhënë gjithë apo jo? Pa kur ke bën veprime, bën veprime gjithë. Pra ku ishte për dënuar, na dënuan gjithë, si mos kishte opozitë fare parlament, kurse për të vur karriket në ngarkimin e vunë vetë 4 vetëve. A kupton çfarë qendrimi kanë këto? Pra nuk, por zdi që atësush, këto jam për të më shëruar mësë njërës, po të themë sinqerisht, nuk është,
Por nuk flas si politikan rrapare, po flas si njerëz. Si njerëz këto kanë humbur çdo lloj arsye, morti. Si njerëz, nuk jam më njerëz më normal, nuk jam më njerëz. Se kemi qenë dhe ne majorancë